O hoç, kër i kam pas 8 vjetë, thot, i kam agjeru 16 ditë. Kër i kam bërë 9 vjetë, e kam agjeruar të gjithë. Unë tani i kam thot 10 vjetë, edhe këtë dua të agjeroj. Pra, don të agjeroj të gjithë muajnë e Ramazanit. Allahu të ruj të merë, Allahu të boft të hajrit, Allahu të boft shembul për gjithë të rritë. Masha Allah, Allahu të boft të gatë. Realisht një fmi i cili rritet duke e dasht madhin Zot. Duke u munduar që edhe pse nuk e ka detyr agjerimin, të agjeroj është një shenjë që këta të ri me lejen e të madhit Zot do të bëhen më të mirë. Do të bëhen më të dobishëm për vetet e tyre, për familjen e tyre dhe për shoqëri. Allahu të rujtë. Agjerimin nuk e ke obligim. Por, kur të arish moshën e pubertetit, atëherë të bëhet obligim. Gjithsesi, ti, për çdo ditë që agjeron, insha Allah, shpërblehesh tek Allahu i lartësuar. Zotit të rujtë.